Betonieret dhe makinat e tonazhit të rëndë që po punojnë orar pa orar, po shkatërrojnë rrugët dhe po shkaktojnë një ndotje akustike për banorët e Tiranës. Me këtë situatë ndeshesh në çdo orar, ndërsa nga bashkia Tiranë që është enti pronar dhe jep leje që të tilla mjete të lëvizin lirshëm, ende nuk ka një reagim. Betonieret gjithashtu janë shkak edhe rëndesës së trafikut në kryeqytet. Edhe pse ky është një shqetësim madhor për çdo banor, askush nuk kujdeset për zbatimin e orareve ndaj subjekteve që kanë në patronazh betonieret. Situata është shqetësuese, në një kohë që në vend ka nisur një herësh punimet e pamenduara, duke shkaktuar një kaos në Tiranë.